Të dashura qytetare, qytetarë të Gjakovës, falënderit shumë që na keni mbledhur sot këtu në një ditë kur na ndajnë fare pak ditë, kështu që duhet punojmë për çdo orë për fitoren me 17 tetor të Mimoza Kusari Liles dhe të listës së kandidatëve me numrin 124 për zgjedhjet komunale. Me 17 tetor fitojmë bashk, festojmë bashk, na tjertë pak më gjatë se sa Mimoza, e cila duhet dalë në punë nesër. Pra në datën 18, Mimozës i duhet të dalë herët në punë për dalim për neve tjerve të cilët mund të vazhdojmë festën. E për të arritur në atë pik, na duhet që se cila e se cili për jush. Ti thrasë familjen e ngushtë e farefisin e gjërë. Shoqet, shokët, miqtë, dashamirët, kojshit, kolegët, e asoj punës vjetër, kësoj tres që e keni tash, në të mahollin e dikush me në këtë që jeni tash, në mënyrë që jo të mos lëm gurë, po mos lëm guralec pa lëvizur, dhe me 17 tetor ta bëjmë, ta ribëjmë Mimoza Kusari Lilën kretare. Unë kam ardhur sot këtu në Gjakov, në fshatën qytet, bashkë me gruan time Ritën, që ta mbështesim Mimoza Kusari Lilën. Dhe ju them gjithve se cilit që kush më donë mu e levizjen vetëvendosje, nuk mundet mës me edasht Mimoza Kusari Lilën kretare, nuk mundet mës me dojnë zjedhe me 17 tetor, edhe me votu subjektin ton me numër 144. Pra, pasi ta votoni Mimozën për kryetare, pa tjetër për zgjedhjeni edhe një kandidat ose kandidat nga lista për asamblen komunale, sepse kryetares Mimoza i nevojitet një grup i fuqishëm i asamblejstve në kuvend komunal. Unë si kryeministër e kam pasur mbështetjen e fuqishme nga Mimoza si kryetare e grupit ton parlamentar. E di sa e rëndësishëm është grupi parlamentar me udhëheqjen e duhur, por edhe me përmasën e duhur, ta ketë shumicën dërmuese në kuvendin komunal Mimoza për projektet edhe politika zhvillimore, por edhe për përfaqësimin e zërit qytetar nga të gjitha lagjet e qytetit dhe nga të gjitha fshatrat e komunës. Andaj, dilema kush duhet jetë kryetare nuk ka askush, Mimoza Kusari Lila, krejt dilemat i runi për cilën asambleiste ose asambleist do të votoni, po zgjedhëni njërin që ose njërin që u adon zemra e jo kam bush menjen më shumëti.